pre shtrydhet ne i marim një shtulla, të shpika shumicë. Ato i marim, disa i marim në pikat e shumicë të Tiranë, disa i marim në serat e lushjes, fjerit, se sa meret andej nuk e di. Ndërsa, ne aty rajm 15-16.000 lek arka. E kupton? Edhe i bie 1.700-1.800 kanacja. Për ka që shesim ne për 200 lek. Unë për vete flas. Ta jap edhe me letër, po deshe që e kam, a që kam bler. E kupton? Ka prodhim si vjet lulleshtrydhes? Me thonë drejten, kjo ka filluar që para viti 3 edhe ka prodhim. Nuk ka qenë. Si vjet ka pas. Edhe cilësia ka qenë e mirë. E freskët, e freskët. Në Tiranë nuk e di se ku e marrin, ndërsa këto që vjen e marrin te serat, dihet që është e freskët. Ku i merrni lulleshtrydhen? Ndeve i marrim në Trek Lushës. Ma... Ka plot, ka me bollë, ka po, s'ka pare, s'ka shitje, nuk ka ecje. Malli është shumë mirë i freskët, edhe në peshën, në cilësi, po, s'ka punë. Sa është kilogrami lulleshtrydhen? 4.000 lekë, 4 kg. Kur ka kaq shumë mall, pse nuk e ka ulur lushnja çmimin? Sigur. Nuk ka shumë tepër prodhim. S'ka filluar akoma në mas prodhimin. Kur filloi që mbushet tregu, erë bie dhe çmimi. Po Durrësi ka prodhim? Durrësi jo, nuk ka lule. Ku e bëni furnizimin e lulleshtrydheve? Në fjerë, lulleshtrydheja është e vendit. A ka prodhim, ka super prodhim, ka pas prodhim, çfarë prodhon? Ka super prodhim. Edhe super cilësi. Edhe po, edhe çmimi është shumë i lirë. Sa është 1 kg lulleshtrydhe tani që flasim? 4.000 lekë. Lirë? Lirë. Me lirë. Lirë është 4.000 lekë. Ai blen. Normale që po.